Shënë Rozonen, ti qosh pesh, ti do me pas veç për veti. Shka ka me të bone, shka ka me të bone, apo do argument, apo do me rrajt une. E gjoj argumentin e rrajshëm une, e gjoj argumentin e rrajshëm. Argument rrajshëm, si ti, gjoj sa du. Argument i rrajshëm, po, argument i rrajshëm, që, që, ti u gjujte, mu gjujte mu, për me të një Rozon aty, edhe ti tani u kape me Rozonen. Ti u kape me Rozonen, mu më bëj që shtuj, kështë punë me Rozonen, jo me mu, jo me mu. Me Rozonën ki probleme, me Rozonën shko, me Rozonën shko, përmes meje mu kap ti me Rozonën, kur njet, harroje, përmes meje mu kap me Rozonën, harroje Egli Tako, e po, argument i rrajshëm o ky, argument i rrajshëm, a don argument rrajshëm, po normal që s'pshe, si të kthejna kundër ti ik, po s'du me të kthy kundër, s'du, a po do argument rrajshëm, s'du, s'du kundër teje, s'du kundër teje, s'du kundër teje, s'du mëre, ju më po du me të mirë, ju vallaj me të mirë po du, po po du mirë moj, po po du mirë, po du mirë moj, po du mirë me ty, po du mirë me ty, po du mirë me ty, jam shtirë, për imazhin tënd e ke bërë, jam shtirë edhe për darkë, edhe për darkë, je shtirë, pse më thirra për krevet, pse më thirra për krevet, pse flet me mua pet, pse do me flet me mu, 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 natën e mirë, mos e thirr me flet, mos e thirr.